Toni, derisa tani të nderuar shikues, rikthehemi me komentimin e ndeshjes, ku së bashku me mua është Blendi Nena. Nga futbollistët e Partisë Demokratike, cilët për pak sa nuk arrinin të zbutnin rezultatin. Ky është Alban Berisha, të ndëruar shikur cilën për shenjën në plan të parë. Ka bërë pritet e ti, mirë po nuk ishin të mjaftueshme për të mbojtur portën të paprekur, pasi që vetëvendosja realizoi 3 herë në pjesën e parë. 2 herë me anë të lartë, i cili realizon sërish, të ndëruar shikues, 4-0, tani më fitoria e vetëvendosja vetëm po shkon e po thellohet, duke marrë parasysh që është minuti 4 të pjesës së dytë dhe realizohet goli 4 dhe 3.